Jemi rikthyer të dashur miq në këtë pjesë të tretë të emisionit, ku do të jemi në një lidhje në Skype me një të ftuar i cili na pret në Belgjik. Në fakt një mik i emisionit ton, kështu që unë e përshëndes më njëherë në këtë momente. Skënder Sherifi është me ne. Skënder, përshëndetje. Kënaqësi e veçantë që të kemi. Je Ana, je mirë. Jemi shumë mirë lavdi Zotit, edhe më mirë akoma kur kemi të ftuar, interesant që kanë gjithmonë zhvillime, edhe të reja për të ndarë me publikun, ashtu sikurse ju, që me sa duke do të vini me një botim të ri, që ka brenda element autobiografik, apo jo, keni zgjedhur ta sillni edhe në gjuhën shqip, me rrëfime nga jeta juaj në Paris, edhe me takime me emra të njohur, me personalitete të njohura atje. Si erdhi kjo ide për këtë shkrim të ri? Nuk është liber akoma I përfundum, kom ri... Jeni në proces pune? 80% është e përfundum, kanë gjellë edhe një 20%, është I liber mi ato kujtimet e mia, përjetimet e mia, gjatë asaj periodes si kom kalu në Paris, mes vitit 76 deri në vitin 1990 afërsisht, në ato 15 vite, edhe në këtë liber po I ndaj me publikin shqiptar ato takimet, përjetimet me personalitetet e mëdha që kanë qenë atje në Paris edhe kanë lanë gjurma në artin, inteligjencën, në kulturën e shekullit 20, do me thonë kije për shembull aty Jean-Luc Godardin ikona e artit shtatë, baba I Nouvelle Vague franceze, kije Annie Ernaux në çmimin Nobel letërsisë, Jacques Derrida, filozofin, baba I dekonstruktivizmit, shkollë filozofike që ka qenë aktuale në modë në ato vitet 70-80 në universitetet evropiane e amerikane, kije këtë psikoanalistin e madh francez por edhe evropian Jacques Lacanin, I cili ka pas shkollën e tij psikoanalitike, gati sikurse Freudi ose Jungi, do me thonë mund të ketë qenë psikoanalisti më I madh në Europë, Jacques Lacani, kije Claude Lévi-Strauss, një etnolog, antropolog, I cili është edhe baba I strukturalizmit, një ndër pionerët e antropologjisë, etnologjisë, ka studiuar këto fiset indiane në Amazoni, këtë lumi Amazoni Brazilit në Amerikë Latine, edhe për pak vinte me na studiuar edhe ne në zonat e Malësisë Veriore, në Has, Mirdit, Tropoj, Puk, Malësi e Madhe, po nuk më erdhi me mua se më propozoj, tha po vi premuj me ty, po ishte regjimi I Enver Hoxha, ishte pa mujtun e me ardhë me Claude Lévi-Straussin me studiu rritet, kanonet, zakonet e veriut në ato vite. Shumë takime me shumë personalitete në fakt, Skënder, edhe që janë në kujtimet tuaja për cilat keni zgjedhur t'i ndani dhe me publikun. Është një prej tyre më impresionuesi, më I veçanti, sepse thatë që janë takime, edhe njohje dhe biseda me njerëz që kanë ndikuar në atë që ju jeni bërë me kalimin e viteve. Kë do të veçonit? O zorë me vequ e dikon, sepse tonë kanë qenë të fuqishëm në botën e tyne edhe në stilin e tyne, do me thonë, tonë kanë lanë gjurma, po, për shembull Godardin film, a I ka lanë një gjurëm planetar, sepse historia kinematografisë, kur vjen Godardin vitin 60 me Nouvelle Vague edhe me atë filmin ikonik Abut Souffle frëngjisht, Breathless anglisht, me Jean-Paul Belmondon, e krijon një revolucion në gjuhën kinematografike, në alfabetin, në gramatikën filmike, mënyra qysh luhet, qysh filmohen skenat, qysh krijohen elipset, metaforat, montazhi, do me thonë, e ndryshon komplet gjuhën filmike. Edhe pe ati momenti të Nouvelle Vague, me këto filmat e këtyne regjisorëve të Nouvelle Vague, François Truffaut, Jacques Rivette, Claude Chabrol, po ky më inovatori ka qenë Godari, pe ati momenti
në ryshon edhe vizioni i artit kinematografik në botë, se për shembull Quentin Tarantino i Amerikës, si o mjaft në mode me filmat e tij, Pulp Fiction e këto tjerë, do me thonë, kë o bazuhet e Godardi, edhe shtëpinë e tij të produksionit në Amerikë e ka emnin e një filmit Godardit, shtëpia e produksionit Tarantinos, Band Apart, Band Apart, vjen nga një film i Godardit. Do me thonë, influenca e tij ka qenë e madhe. Si kjo influenca e Lacanit në psikoanalizë, raporti me imazhin e me pasqyrën me fëminin, raporti me fjallën edhe subkonsciencën, qysh lidhet fjala si e thue me non-vetdijen e subkonsciencën tonë. Ky Jacques Derrida në filozofi dekonstruktivizmi, qysh çpërbahet, qysh çmontohet një teori filozofike e dikujt, pjesë, etapë mas etape, për me mri të kujtesa e asaj filozofie. Qysh o nërtue, qysh o montue, qysh o çmontue, e do me thonë, kjo është teoria e dekonstruktivizmit, si ka ban buj në universitetet amerikane të viteve 70, do me thonë, ka qenë gati si një guru në universitete, i vinin në konferenca 500, 800, 1000 studenta nuk inësin të sala kur vinin me fol këta tipa njerëzish. Philip Supoja është baba i surrealizmit, për shembull surrealizmi dhe ajo është një rrymë në piktur, në literatur, por edhe në film, sepse në film është ilustruar me Luis Buñuel e Salvador Dalin, i kanë bën 2-3 filma bashkë surrealiste, kurse për shembull në letërsi i ki e veprat e Philip Supos me André Bretonin, edhe në piktur i ki e ton këta surrealista, Magritte, Delvoja, Max Ernst, Salvador Dali. Në përgjithësi një pyetje për t'ju bërë kam, a i letëson procesin e shkrimit ndarja me rrëfime personale të jetës suaj, pra gjëra të jetuara, personazhe të takuar, personalitete si që ju e përmendët, bisedat të ndara, a e bën më të lehtë për ju vendosjen e ndarjes këtyre gjërave personale me publikun? Unë e deshta në këtë liber me ja u prezentu publikit shqiptar, si me qenë të gjithë miqtë e mi, ka pimi kafe bërë. Pse pikrisht kjo dëshirë pra për ta njohur dhe publikun shqiptar me këtë pjesë jetës tuaj? Edhe me ja u prezentu për shembull mes 15 deri 20 ikona të artit e të kulturës që i kom taku në Paris, se Paris i ka qenë edhe krye qytet i artit e i kulturës botnore. Per shembull e celebron shumë bukur Woody Allen një film fantastik si quhet Midnight in Paris, ku aty e ki e Parisin që ka fantazu Woody Allen me Hemingway, me Scott Fitzgeraldin, me ton këto ikonat e Amerikë si kanë kalu në Paris, Allen Ginsberg, Jack Kerouac, William Burroughs, do me thonë Paris ka kalu e ton bota në fakt, kanë ardhë rust, kanë ardhë afrikant, kanë ardhë latino-amerikant, kanë ardhë amerikant, vetëm mu frymëzue nga atmosfera ati qyteti elektrik, magnetik, magjik, por edhe super i lodhshëm, se qytet i gjallë 24 orë, 24, i tensionuam, dhe me thonë, në një qytet ku është shumë fështirë, me thonë, po viktu për me pushu, do me thonë... Skënder, po si ka qenë ritmi jetës suaj në një qytet ku është e vështirë për të pushuar si që po thoni, qëfar ju ka dhënë Parisi ndër vita? Po Parisi mi ka dhënë tona këto, këtë elektricitet, këtë qfurje, këtë liri totale, do me thonë, mi ka thy ato kornizat e zakonshme, si kom pasu në tradicionalisht të shpia, nga qone vi nga një familje e Shqipërisë veriut, me zakone, me kanone, me regula strikt mrana familjes,
is im jaft cornisom an familie. In Belgique is de pakman meliri bota belge. Pokom rin an Paris natovite. Is an at Paris in vinte direct mas mait just vetetet revolutionet française utopique et anarchiste. Mas festival et Woodstock et pop et rock et schfrenimit komplett mais Led Zeppelin in Jimi Hendrix in Jim Morrison in The Doors et oncle groupe et mythique de vite vestabet. On is ani Paris men iliri gatit pak ofizom, iliri extrême ko jdokost vnonte tun putie te fonte tu Scanasieltis individ derico mont experimentoiste disca tre e disca si se che perietu ma para derico tu kofit tabut kto tliris e do me thon ka qenë Skënder, nga gjithë këto takime me njerëz që ti ke zgjedhur ti ndash edhe me publiku në librin tënd, a ka edhe takime për shembull të cilat kanë patur në fokus dashurinë, që kanë ndryshuar konceptin tënd për dashurinë? Çfarë vjen tjetër në këtë botim autobiografik, le të themi? Patjetër, po, se për shembull kom qenë me persona të cilët kanë pas pratika dashuri shumë të lira, do me thonë che pas persona si kanë qenë fetichista, sadomasochista, surrealista, provokim permanent, che pas persona si kanë qenë ma mistike, ma të përmajtun, edhe do me thonë mi kanë hap edhe ato, si me thonë, ato alfabetet e mënyrat se si mund të shprehet një dashuri njerëzore me një partener, për shembull. Jo vetëm në një rrugë të caktuar monolitike, po në shumë dimensione, në shumë rrugë, në shumë stile të ndryshme. Ajo më varet edhe nga parteneri, i jytë deri ku është edhe ai në gjendje me shku në dialog me ty në të marrëdhënie, se është marrëdhënie intime, edhe duhet që ajo gjuhë të rrjedhë spontanisht, të jetë diçka burrimore, nuk mundet mu forcu. As parteneri nuk mund të forcon ty, as ti partenerin tonë. Do me thonë, duhet me ban atë lloj hulumtimi sentimentalo erotik, atë hulumtim duhet me ban me një gjuhë të përbashkët edhe me një dëshirë të përbashkët, është krejt e natyrshme. Si mos me ofendu tjetrin, apo mos me një parteneri jytë një farvunimi, najteje. Do me thonë, duhet me predominu respekti me një fjalë ana, kur ta respektojsh tjetrin edhe ta duesh sinqerisht, edhe parteneri e din atë gjë, e din si e respekton edhe e don, e anasjeltas, masanej të dy së bashki mund ta konvenojmë se deri ku mund të shkojmë, apo kupton në atë eksplorim. Kjo është Skënder, edhe sa kohë do të presim që botimi të jetë gati? Më the që ke shkruar një pjesë të librit, por ende të përfunduar. Po, personaliteteve, ky i fundit ishte Allen Ginsberg, si kom ri me përshkru një bitnik amerikan special baba i poezisë bitnike, e masanej do të vazhdoj me disa personalitete tjera, si kom njoft, si të thashë, ana do të shkojmë mes 15 deri 20 personalitete ikonike të Francës, edhe janë personalitete që nuk kanë taku as në shqiptarë, për mes meje. Dhe më thanë, kom qenë super i privilegjuar që kom taku këta njerëz disa herë, kom përjetu shumë gjana me ta të përbashkëta, edhe do më thanë, kom hy pak në botën e tyne, në intimitetin e tyne, në universin e tyne krijuese artistik, e do me thonë, kom qenë dishmitar, aktor edhe spektator
i botë styne, do më thonë, Çfarë do të ketë risi ky botim krahasuar me librat e tjerë që kanë ardhur më parë nga ju? E ky do ta sjell një imazh pak tjetër timin, se zakonisht mu e njohin si poet, po me këtë libër do të më njohin edhe si person i cili ka përjetuar shumë gjëra tjera pos fushës poetike, do me thonë një shpalosje, si me thonë, e artit e kulturës evropiane në Paris, do me thonë sociologji, antropologji, filozofi, film, teatr, muzik, do me thonë diçka interesant, se kanë me shiju lezues shqiptar, kanë me pa Parisin që she kom përjetu une, do me thonë kanë me hy në intimitetin tim parisian. E do me thonë kom me ja ofrua një lloj Parisit që nuk e kanë njoft ata, se kur vjen Paris sot, vjen e viziton Tour Eiffelin, Notre-Damein, Montmartrin, i bën do fotografi si turistat japonez e kinez, e bën një gjiro turistike, edhe kthehesht te shtëpia, kurse unë e kom njoft një... E ke njohur diçka më ndryshe, po mirë, një episod, ose mbase një takim, ose një pjesë të Parisit e cila të emocionon dhe riemocionon, po një lloj si herën e parë, cila është? Po tash unë kur vin Paris e dashurana, mu më vinë personazhe në kokë, interesant, nuk më vinë monumentet Parisit, edhe pse është qytet fantastik, magjik, me senen, me monumente grandioze këto, po mu nuk më vinë monumente, më vinë personazhe, më vinë kujtime me njerëz. Pra i lidh vendet gjithmonë me njerëzit tani më. Po vinë Paris, për shembull, më vjen direkt figura e Pierre Segersit, si ka qenë gati baba im shpirtnor, e kemi përmend bashkë një emision të mëparshëm. Po, herën e kaluar që të kemi patur, po. Po, më vjen për shembull figura e Philippe Soupos, baba i surrealizmit, se më kujtohen shumë skena me to. Më vjen figura e Juliette Binoche, aktore, sepse kam përjetuar dy momente speciale me Julietën edhe më rikthehet figura e saj, më rikthehet figura e Leo Ferres, këngëtar i teksteve, se më kujtohen do skena precise me Leo Ferren në Paris. E do me thonë, është gati si një album kujtimesh, si një libër kujtimor, një album fotografik, edhe janë momente shpirtnore që kom da me njerëzit. E për shembull, kur vinë Shqipëri, më kujtohet Jusuf Vrioni, kur vinë Kosovë, kujtohet Ibrahim Rugova, se pra me pak fjalë, le të themi që nëpërmjet këtij libri Skënder do të njohim akoma edhe më shumë, nëpërmjet gjithë rrëfimeve dhe gjithë takimeve me njerëz që u kanë shënjuar. Kanë ikur minutat, kanë ikur të gjitha minutat, unë ju falenderoj shumë, është gjithmonë kënaqësi kur ju kemi të ftuar në intervistë, uroj më të mirat, së shpejti shpresoj ta kemi botimin në duar dhe të vjosh të shijosh edhe ta ndjesh Parisin siç ka bërë gjithmonë deri më tani. Përqafime të ngrota. Nëjësi e veçantë. Qafime edhe po ashtu edhe teleshikuesve të emisionit. Faleminderit. Shumë faleminderit, kënaqësi e veçantë. Të dashur miq, kënaqësi që ishim edhe së bashku në studion tonë të pasdites për të ritakuar sërish nesër në orën 18. Mirupafshim gjithë dhe të kaloni bukur.